Unë jam Kristina për ju të gjithë që nuk po jeni dhe sot do të kemi një vlogmas të ri dhe një challenge të ri për sëri. Kush jeti? Unë jam Rej, kam vrarë 300 njerëz dhe sa kam dalë nga burgu. Yes. Çfarë do bëjmë sot? E di çfarë do bëjmë sot? Po. Ha para të shpjegoj ti njerëzve se çfarë do bëjmë sot. Kush e mbaron pjesën e parë fiton kurse. Kush e mbaron në fundi do të pi haj tabasco. Dhe kush hum do të pi një lug nga kjo tabasco që është super pikante. Dhe përgatitu t'i dialosh që të humbësh. Përse? Se unë do fitoj. Sepse unë jam skuadra e lopave. Kurse ti e skuadra e? Derbi. Kemi i telespektatorë të poshtë. Gjej një e mërë këtë 3 sekunda kohë. 1, 2, 3. Sedi. Sedi. Kjo e skuadra sedi. Pa dhe bëj një këshu për. Dhe jemi ndarë me dy skuadra, unë jam skuadra e lopave dhe kjo është skuadra e SD. Kemi marrë pizzat e pizzerisë e Beli, nuk është reklam. Dhe kemi pizzat e margarita, ja, të dy. Të regojnë dhe ti pizzat të ndër? Ja, i kemi të dy, nuk është fare hile, i kemi të dy një loj. Kështu që unë them të nisim me një herë. Ju, tërë. Dhe do t'i ndarë një herë. Yes. Do t'i ndarë një herë dhe pas të do hamë. Më ndoj pak, të nuk të dojnë, jam i vokë. Dale, dhe të thamë dajo. I'm a good mom. Ska gjire të peqë, kështë të shtë të dze. Dale, mos fillo, mos fillo. Se që ati, ledi. Mos fillo. Ojna. U dërë. A të qështë 2 minuta? Po. Tani, je gati të fillojmë. Je gati apo jo? Po. Je gati të humbësh? Jo. Je gati apo jo? Jo. Unë fitoj, është e sigurt. Si thonë ju jërë, zë fitoj u rëmë kjo. Unë. Ti? I sigurt? Po. Vazhdo! Si, pizza ime ngrohtë. Po t'i hajt dhe në fund. Po dhe ti? A ti e më të vajtë, në fa? Po dhe pak pushim. Po dhe ra. Go! Marrë pushimi. Ой, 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 ой,
Baroi! Baroi! A nu se po qa përpsua si si? Po qa përpsua buri dheu? Po qa përpsua edhe ti ta si? Me po ko? A më brense? E mund ta vijosh? Ha, pa njerë që hubën, që fitova o. Se njerë që fitova. Shime një njerës, po se besua, qifën e ka bosh. I të mërshëm. Po të me në fajtë? Jo, jo që ka një tuar, ka e këto. Po vetëm dy kora e dhe aldisit, kurse kjo e dhe të gjitha. Jo, se që mërdet. Gjinjem. Ja, disi, shiko disi për të këtë fatë. Shive? Jo, ajde to. I ka të fitë pas disi. Jo, që vërdet. Fitoj, fitoj. Fitore. Nëse. Kusë fitoj tani? Këtë fitoj. Skuadra lopa dhe bubi. A ti disi edhe ta fita shi. U të dhash tre, thama pizë. Shumbe. Ha. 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 Doli dhe spioni. Vaj të spiona. Vej. Do të pi qisi tjo. Po se pi do. Do të pi qisi. Jo, nuk pi o se pitova. Do të pi ura të bizi. Do jo. Pa. Me një frym. Njerës më në fund barova. Pas tre orë. Pas tre miliard vitesh. I su ko? E shumë këto dhe ima. Më kam bëjtë. Kur që të ajo i një? He? Po të bëjtë. O pa, kur shkota ima? Mihaj. Dhe tani erdhi momenti i humbjes time, i humbjes të mentare të këti vendi. Ti quna? Quna? Edhe u gjë të pi. Të shi u këtë loj këshu se ka përvorë në jërë, nuk e di që shi e ga. Hale disi, hale disi këtë fëdjes së kërës godët. Hale disi këtë ti dhëtë në e mua, ti e një hubë si vërtet. Ma në jep lukët shpejt? Dhe të pi shida. Hajde urën e këtu të shi. Godën e ujtë kush? Godën e ujtë kush? Pauli, Pauli! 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 Shiko! Pauli! Pauli! Ta shi, unë dhe të api të gjënë dhe dhe mbaj një minutë, dhe mbaj një minutë me gojë. Dhe po se mbajta, dhe bjeri një lukë tjetër. Okej? Okej. Që e të tajkëri? Dali të hëmë, mas të fillo! Isa e kuqe! Po normal e kuqe, që të tjetë? Blu? E o i gjëra i dhe... Po të jetët për shumë, sepse e kam lukën... Mamë, limo! Hala! Shtype! What? Në njështë të nëvërë dhe shtype. Oke. Po me nga shumë nga kamerë. Oke. Hajde, një, dy, tre! Tre! Po të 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 Po jo, e më shi një sekund.
Dicea, bravo, mai din asistent. E șerii tot. Înțeleg că pe mine ce-o mărst. Haide tu, campionii. Campionii, doar le vă retrage, dar vă doar. Eu, ai vede mi-e pica. De vreo de un. Mi-e pizza și vodcă. De pizza un. De da pis? Po. E gata? Po. Haide tu te video ea. Tu. Nie. Du, tre. Do da provoje de kutjetri. Ja, se piu e lasu ti. Pit, te amcilim na hundet. Dar da provoje kjoj bosti tjetër, sa da ta mbaj kjoj bosti tjetër? Jesëm. Një pik, sa jo natit. Hajde, ja. Kole mu se pi jo, jo! Tre! Kështë e shumë, frekuenca të shkurtra. E, ishte tjekse. Pa ja piu një lungë. Na, asë faqë, na. E, po ti tu që të fagoja. E, ure, je okej. E, dhe kështu, të jem të mbyllë dhe këtë video, me këtë sprovën që sa për bënë këtë dy që janë të dështuar për plek. Se u për, je ti dështuar, se u vitala. E po u fitova të ka një me djekse, një. Po shkëse të ka përqyre shumë dhe këtë vlog mas të radhës, të rëndë të shemi si të fornë dhe video të arshme. Mua! Beri pacim! Pacim! Goodbye!